Ky vend po ndërton plazhin më të madh artificial në Evropë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Spanja po ndërton një plazh artificial, i cili do të jetë më i madhi në Evropë. I vendosur aty ku deti është larg, pritet të ketë nga 250.000 deri në 400.000 vizitor në vit. Plazhi më i madh i krijuar nga njeriu në Evropë do të hapet në Alovera, një qytet në provincën Guadalajara, 50 km nga Madridi. Pra, sa i madh do të jetë ky plazh? Epo, pjesa e rërës do të mbuloj një sipërfaqe të madhe 15.000 metra katror, ndërsa pishina shoqëruese, edhe pse në të vërtet është më shumë si një lagune, është mbi 25.000 metra katror në sipërfaqe dhe 2 metra e gjysmë e thellë. Nuk është një pishin konvencionale. Është një lagune madhe kristal e pastër që do të revolucionarizoj pejzajin vendas. Elementi qendror i projektit është sipërfaqja e madhe ujore prej gati 25.000 metra shkatrore rrethuar nga një plazh qyteti, thuhet në faqen e projektit. Atraksioni do të quhet Alovera Beach dhe do të ketë gjithashtu shumë lojra në ujë, barka me vela, pajisje sportive si dhe shumë palma dhe shezlone dielli. Në thelb do të duket shumë si një vend pushim bregdetar, por vetëm se do të jetë disa qindra kilometra nga bregu.